Ashtu si në të gjithë vendin edhe në qytetin e Lezhës është organizuar këtë të martë një aktivitet sensibilizues në kuadër të ditës ndërkombëtare të shkopit të bardhë. Të verbërit marshuan në rrugët e qytetit në shenjë sensibilizimi me qëllim ndërgjegjësimin e institucioneve për të bërë më tepër për personat me aftësi të kufizuar. Kryetari i shoqatës së të verbërve Zefleshi u shpreh se aksesueshmëria në lëvizje mbetet problem për ta. Në radhë parë është një nxitje transmetetori për personat me mungesë shikimi, që i nxit për të kërkuar të drejtat e tyre, për të kenë pjesë integrale shoqërisë. Dhe mesazhi jon është ky, që të drejtohen të gjithë institucioneve, qeverisë vendore, që të kenë vëmendje ndaj kësaj shtresë në aksesueshmëri në të gjithë sferat e jetës. Problemi kryesor që i përket edhe kësaj dite është aksesueshmëria në lëvizje, në infrastrukturë, në transport, që do të bajtë mundur personi me mungesë shikimi që të bajë një jetë të po thonë atë pamvarën nga të tjerët. 15 tetori simbolizon përpjekjet e personave të verbër për përmirësimin e standardeve të jetesës dhe integrimin në shoqëri, ndërsa ajo që vjet re është fakti se vit pas viti në aktivitete të tilla kërkesat janë të njëjta, çka vjen në dukje se asgjë nuk ndryshon për këtë kategori.